për shpirtin në vend, Lediana prej nga ditën e sotme publikon edhe foton e një filxhani të kafes. Ajo është pa diskutim një ndër faktorët kyç në jetën e gjithë secilit prej nesh, pasi kafeina zëvendëson disa kalori të marra së tepërmi. Për më tepër, Lediana Prenga ka treguar se këtë gjë mund të arrini ta merrni nëpërmjet kafes. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por mos harroni gjërat kyçe që duhet përdorni kur pini kafen. Nuk duhet përdorni shiqerin dhe për më tepër nuk duhet ta përzini kafeinën, pasi humbni dhe vlerat ushqyese të saj.